Aici să fie tot în zonă, mă întreabă în capitolul în dietiemi, face nici de duze de net în vreptate a postoile. Porne cezare, ište një farë njeriu me emrin Kornel. Centuroni kohortës që quaj Italik. Ai ishte njeri i perëndishëm dhe që e druante perëndin me gjithë shtëpinë e tij. I jepte shumë lëmoshë popullit dhe vazhdimisht i lutej perëndisë. Ai pa qartë një vegim aty nga ora e 9 ditës, një engjël të perëndis që hyri tek ai dhe i tha: Kornel. Dhe ai duke i ngulur sytë edhe shumë i tremur tha: Ç'është Zot? Atëherë engjëlli i tha: Lutjet e tua dhe lëmoshat e tua janë ngjitur përpara perëndisë. Si një kujtesë. Tani pra, dërgo disa njerëz në Jopë dhe thirë Simonin që e të rasin Pjetër. Ai gjendet pranë një farë Simoni regjës Lëkurësh që e ka shtëpinë afër detit. Ai do të të thotë çfarë duhet të bësh. Sa po u largua engjëlli që i foli Korneli, thirri dy nga shërbëtorët e tij dhe një ushtar besnik nga ata që ishin në shërbimin e tij personal. U tregoi çdo gjë dhe i nisi për në Jope. Të nesërmen, dërsa ata po udhëtoni dhe po i afroheshin qytetit, Pjetri u ngjit në taracë rreth orës 6 për të lutur. E mori uria dhe donte të ante dhe ndërsa ata të shtëpis po i përgatitnin në ushqimin, u rrëmbye në ekstaz. Dhe pa qiellin e hapur dhe një send që i përngjante një çarçafi të madh, që po zbriste drejt ti, ishte lindur në të katër cepat dhe kishte zbritur në tokë. Dhe brenda ti ishin të gjitha llojet e katër këmbëshave, bisha, zvaranikë të tokës dhe shpend qiell. Dhe një ze i tha: Pjetër, qohu, therë dhe ha. Por Pjetri ju përgjigj: Kur se si, o Zot, sepse unë nuk kam ngrënë kur asgjë të papastër ose të ndotur. Dhe zeri i tha për të dytën herë: Gjërat që Perëndia i ka pastruar, ti mos i bëj të papastra. Kjo ndodhi 3 herë. Pastaj ai sensërisht u ngjit në qiell. Dhe ndërsa Pjetri po mendoi me mëdyshje çka kuptim mund të kishte vegimi që kishte parë, ja që njerëzit e dërguar nga Korneli mbasi pyetën për shtëpinë e Simonit, u paraqitën tek dera. Dhe thirrën e pyetën nëse Simoni, imbiquajtur Pjetër, ndodhej aty. Ndërsa Pjetri po mendoi lidhur me vegimin, fryma i tha: Ja, po të kërkojnë 3 bura. Qopra zbrite shko me ta pas një ngurim, sepse unë jam ai që i kam dërguar. Atëherë Pjetri zbriti tek njerëzit që ishin dërguar nga Korneli dhe u tha atyre: Ja, unë jam ai që kërkoni, cila është arsyeja për të cilën jeni këtu? Dhe ata i thanë: Centuroni Kornel, njeri i drejti që e druan Perëndinë, për të cilin gjithë kombi ju denjve dëshmon, është lajmëruar në mënyrë kujnore nga një engjëll i shenjtë të terrasë ty në shtëpinë e ti për të dëgjuar fjalët që ke për t'i thënë. Atëherë Pjetri i ftoi të hynë dhe i përbujti. Pastaj të nesërmen shkoi me ta dhe disa nga vlezrit e Jopes e shoqëruan. Një ditë më pas hynë në Cezare. Por Korneli po i priste dhe kishte mbledhur farefisin e tij dhe miqtë e tij të ngushtën. Kur hyri Pjetri, Korneli i doli përpara, i ra ndër këmbë dhe e adhuroi. Por Pjetri e ngriti duke thënë: Çohu, edhe unë jam një njeri. Duke biseduar me të, hyri dhe gjeti mbledhur shumë njerëz. Dhe ai u tha atyre: Ju e dini se nuk është e ligjshme që një jude të shoqërohet me një të huaj ose të hyjë në shtëpinë e tij.
Por Perëndia më dëftoi që të mos e quaj asnjë njeri të papastër atë ndotur. Prandaj, sa po më ftuat të vi erda pa kundërshtuar, tani po ju pyes për çfarë syje më keni dërguar ftesën? Dhe Korneli ju përgjigj: para 4 ditës kisha agjëruar deri në këtë orë, dhe në orën e 9 po lutesha në shtëpinë time kur ja një njeri me rroba të shëndritshme që ndroi përpara meje dhe tha: Kornel, lutja jote tu plotësua dhe lëmoshat e tua u kujtuan para Perëndisë. Tërko pra do një njeri një Jope dhe thire Simonin të quajtur Pjetër, a i ndodhet në shtëpinë e Simonit regjës Lëkurës pranë detit dhe kur të vijë a i do të flasë. Kështu tërgova me njerët të thrasin dhe t'i bere mirë që erdhe, tani ne këtu jemi të gjithë surë. Zotë, aleluja, faleminderit o Perëndis. Yes. Në praninë e Perëndisë, për të dëgjuar gjithçka që Perëndia të ka urdhëruar. Atëherë Pietri hapi gojën dhe tha: në të vërtetë unë po e marr vesh se Perëndia nuk tregohet i anshëm. Por në çfarë do kombi? Ai që ka frikë prej tij dhe që vepron drejtësisht është i pranuar nga ai. Si pas fjales që ai u ka dhenë bive të Izraelit duke u shpallur paqen me anë të Jezu Krishtit, që është Zoti i të gjithëve. Ju e dini se që ka ndodhur në mbarë Juden duke filluar nga Galilea pas pagëzimit që predikoi Gjoni. Se si Perëndia vajosi me frymën e shenjtë dhe me fuqi Jezusin prej Nazareti, i cili e përshkoi vendin duke bërë mirë dhe duke shëruar të gjithë ata që ishin të pushtuar nga djalli, sepse Perëndia ishte me te. Dhe ne jemi dëshmitarë për të gjitha ato që ai bëri në vendin e Judesë dhe në Jeruzalem, dhe se si ata e vranë duke e varur në një drutë. Por Perëndia e ringjalli të tretën ditë dhe e bëri që ai të dëftohet. Jo marë popullit, por dëshmitarve të paracaktuar nga Perëndia, neve që engrim dhe pim me të, basi ai u ngjall së vdekuri. Tani ai na urdhëroi, ti predikojmë popullit dhe të dëshmojmë se ai është ai që Perëndia e ka caktuar si gjykatës të gjallëve dhe të vdekurve. Për te bëjnë dëshmi të gjithë profetët që kushdo që beson në te merë faljen e mëkateve me anën të emrit të ti. Ndërsa Pietri ende po i thoshte këto fjalë, fryma e shenjtë zbriti mbi të gjithë ata që po e dëgjonin fjalën. Dhe të gjithë besimtarët që ishin të rreth prerë, të cilët kishin ardhur me Pietrin, u mrekulluan nga dhurata e frymës së shenjtë që u shpërnda edhe mbi jo e brendtët. Sepse i dëgjonin duke folur gjuhë të tjera dhe duke madhëruar Perëndinën. Atëherë Pietri filloi të thotë: a mund të ndaloj dikush ujin që të mos pagëzojnë këta që kanë marrë frymën e shenjtë të pikërisht si ne? Kështu ai urdhëroi që ata të pagëzoheshin në emër të Zotit Jezus. Ata pastaj u lutën të qëndronte disa ditë me ta. Amin. E falenderojmë Zotin, motra dhe vëllezër, aleluja, për fjalën që Zotin në jep sot. Tregon, motra dhe vëllezër, një njeri i quajtur Kornel, thot. Nuk ishte jude, nuk ishte një njeri nga të zgjedhurit e Perëndisë, nga Izraeli, por ishte motra dhe vlezër, kishte pushtet, ishte një njeri në shërbim të perandorisë romake, aleluja, dhe tot ishte me përgjegjësi lartë Zotit. Dhe tot, ky njeri ishte i perëndishëm, kishte frikë Perëndinë, tot motra dhe vlezër, jepte lëmosh njerëzve, dymonte njerëzit, do më temë, ishte një njeri i mirë, dhe të gjithë dëshmonin
për këtë njeri. E falenderojmë Zotin, motrat e vlezër, aleluja. Ta shojmë në vëllendje, përse Zotin a jep të gjitha këto gjera në fjallën e Perëndisë? Shpishir, edhe ne dëgjojmë sot, motrat e vlezër. Është njëri i mirën, jepë në moshën, nuk ka vrarë, nuk ka prerën, nuk do të shpëtohet. Nuk e do Perëndia. E falenderojmë Zotin. Është e vërtetë, motra dhe vëllezër, që Perëndia i tutje të gjithë njerëzit. Për të gjithë njerëzit erdhi Jezus Krishti të kryqëzohet, që kushdo që ta pranoi të dërrejë emrin e tij të shpëtohet. Pa dallim, motra dhe vëllezër, dhe këtu shohim që Perëndia nuk bën dallim. Ishte një njeri mirë, u jepte lëmosh njerëzve, një zemër, motra, aleluja, e përulur, lutej i Totën, lutej si gjithë besimtarën, i lutej kujt? Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja. Por nuk dinte se kujt i drejtoj, i lutej Perëndisë, ashtu si qishim ne të gjithë. Ka një Perëndi, ka një Perëndi lartë në qiell, dhe lutemi, motra dhe vëllezër, aleluja, por nuk mjafton. Nuk mjafton dhe thotë, një engjëll i Zotit ju çfaq dhe i foli. Lutjet e tua dhe lëmosha jote erdhën deri përpara Perëndisë. Tani, dërgo një njeri tendin që të të rrasë dike dhe atë do të dëgjosh se çfarë do të të thotë. Do me thënë, motra dhe vëllezër, nuk mjaftonin ato që bënte Korneli? Diçka tjetër do t'i mësoj dhe do t'i japë Zoti. E falenderojmë Perëndinë. Mund jetë një njeri i mirë dhe të tregohet, motra dhe vëllezër, me gishtë. Shumë njeri i mirë. Ka shumë njerëz të mirë, motra dhe vëllezër, aleluja. Por, thot populli im, vdes për munges njohurish. Lavdi Zotit. Dërgoj një njeri në Jope dhe thirë Simonin të quajtur Pjetër, a i do të të thotë se çfarë të duhet akoma. Nuk mjaftonin këto, motra dhe vëllezër, aleluja. Diçka tjetër duhet. Dhe thotë, gatishmëria e Kornelit, dëgjoj diçka, pa një vegim. Gjatë minutë, motra dhe vëllezër, thotë, përgatiti dy njerëz të shkojnë në Jope, ju tregoi se çfarë kishte parë dhe shkoni dhe thirreni, sepse Zoti më ka folur. E falenderojmë Perëndinë. Të gjithëve Zoti na jep mundësinë, motra dhe vëllezër, aleluja. Me mënyra nga më të ndryshme, sipas karakterit të çdo njeri nga ne. Zoti na fletë, motra dhe vëllezër, por sa i kushtojmë ne rëndësia asaj që Zoti na foli? Qëfar duhet të bëj me atë që Zoti më foli? Ta shpjesh deri në fund, vllai im, motra ime, aleluja, atë kërkesë që Zoti ka bërë. Shko dhe thire dhe dëgjoje Simonin të quajtur Pjetër. Edhe dëgjoje, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe do të bësh të thotë, po ti Zot nuk mund të më flasësh, pse zgjen Zoti të më flasë mua? Jo, motra dhe vëllezër, ka mënyrë Zoti se si të fletë. Të shfaqe dhe të thotë, dëgjoje, thotë, fjallën e Perëndisë. E falenderojmë Zotin, motra dhe vëllezër. Ashtu siç ju lutë, motra dhe vëllezër, i pasuri, kur vdiqë bashkë me Lazarin, dërgojë Lazarin, që thotë vëllezërve të mi, që këtu po mundohem, të mos bëni këtë jetë që menja unë, por të ndryshojnë. Dhe si ju tha, motra dhe vëllezër, Abrami, ka në profetët, tha, të dëgjojnë dhe të zbatojnë fjallën, motra dhe vëllezër, që thotë Zoti. E falenderojmë për, ata nuk e dëgjojnë, ashtu si unë. Por po të verë një njeri që këte dhe t'ju flasë, do të ndryshojnë. E falenderojmë Zotin. Pa nuk erdi, motra dhe vëllezër, një njeri që na fliste, një njeri që shëronte, një njeri që ngjallte të vdekur, motra dhe vëllezër, që dreta dhe deti dhe era i bindeshin. A nuk na erdi nga qielli, vëllezër? Aleluja! Kush e dëgjoi? Aleluja! E falenderojmë Perëndinë. A nuk ishte Jezus Krishti ai njeri që u dërgua nga Perëndia? Për çfarë? Për t'ju folur njerëzve, largojuni nga ky brez i çoroditur. E
înainte cu triste pietre, aleluia, fra noi ni fiată de perdis, se zedicize tot ce șihni, el profetizuar mă vărbara, mă cendroni de verbărină tuai, ne răsină, portin ca eventul zotii mă, frate vlezăr, aleluia, miasme ne chemi traditen, ksunai calnet partan, dovaștoime, me traditen, e fa ne të rojmë për ndinë, më pra dhe mlezër. Nuk mund e tradita ta shpëtoj njeri unë. Nuk mund e ta stigje, më pra përveç se Jezus Krishti. Jezus Krishti, më pra dhe mlezër, e të rejt njeri unë dhe qëfar bën? Një njeri kë, atë që i drejt shpirti brenda. Jezus, piri, Davidi, më shirumë. A i njeri që ka nevoj për Zotin, të rejt brenda shpirti ti, më pra dhe mlezër, dhe do më këj njeri që quhe i verbër për botën, i verbër për gjatë rrugës, do të rinte dhe kur mësoj që po kalonte Jezus Krishti, triste dhe sa kishte, Jezus, biri Davidit, më shiroma, dhe nuk ka mundësi që një shpirt të dresë Zotin dhe Zotit mos do të, eja këtu birim, aleluja, eja këtu, ty po të pris një ato, që ta hapësht të zemër dhe unë të vi dhe do të qëfar do prej meje, qëfar do të vej për ty? Këtë bënë Zotin me të gjithë motra dhe vlezër që e të resin Zotin, të shohë të atua, dua të shikoj sepse jam në ersirë, nuk di ku shkoj, më marri për dorë e gjithë njerëzit, a nuk është kjo botë e gjitha në ersirë dhe nuk di ku shkoj në motra dhe vlezër. E falenderoj më Perëndin. Dhe çfarë bën Zoti? E çliron njeriu. I japën sytë, rimer dritën e syve thotë. E falenderoj më Zoti. Më bëri përshtypje motra dhe vlezër dhe dua t'ja ndaj këtë gjë. Dëgjonja dije rëfimin e një vllai. Pas shumë gjëra të mrekullit që kishte bërë Zoti motra dhe vlezër, është shumë e rëndësishme ta theksoj. Tha, vajta në kishë, me ir, me pa ir, vajta në kishë, ta. Sepse vinte gruaja dhe të ishte të shikonja ku vete gruaja, qëfar ven atje? Kisha dëgjuar fjallet që nuk ishin, ta, po të vesh atje, atje ven gratë dhe i len burat, atje ven burat dhe i len gratë, dhe miku mendja, ta, qar po vet, këshu ta ku miku, do më lërë dhe mua me dy fëmi. Edhe ta shta të vetë të shikoj një, ta, por rastësisht ndodhi, ta që gruaja më ta, kemi një komshi që është në kishë, ta fresim për kafe në shtëpi, po mirë për grua thire i thashta, dhe erdi ta ishte një vla. Pinë kafe dhe gjatë bisedës i pranova ta çdo gjë që fliste a i ta, moftoj të vinja në kishë, dhe unë nëzituar ta shmirë do vinë. Dhe shkoj në kishë ta, ishte ditë djelë, qëndrova atje ta, unë mrekullova ta me atë gjendje që ishte atje, pashta, një dashuri, krejt tjetër ta, nga të gjitha ato që dëgjoja ta, po vinja në vetë ta qarë më tha në mua, unë qarë po shikoj këtu. Mirë po, në ato momente ta, akoma nuk isha qliruar, nga veset e mija, kisha shumë që futbolin ta. Dhe vinja me një shokë ta gjithmonë ta dhe shikonja futbol ta atje. Dhe ndodhi ta që, pas si kisha matur në kishta, të shkoj prapë ta për të parë futbol ta, dhe isha me një, me shokëm që vinja gjithmonë ta. Vete atjeta, në stadion ta, dëgjoj ta, të rrisin njerëzit, ullurinin ta, shanin, dhe unë ta shta. I ta shpishu, qa ka bëjnë këta? Qa thaj? Shko si pëtresin këta? Qa të rëti ta? Jenë vete i ta. Dhe mbeti. Po këta ta pëtresin ta, po shajnë ta. Po mjeni taj, këshu kam bërë dhe më përbara këta ta, ti qa këta se ti si e mjeni taj. Një shina por sytë vlata. Atere po dëgjonja një shina por veshë. Qa po me? Ku jam këtu ta? A i më tha, oreta, po këtur sport ta u kishë eshtë. Dhe unë ta kuptova ta vërtet ta. Vërtet këtu ta është sport ta, gjëtua unë këtu ta. Unë të apo shumë të një dhe isha më përpara dhe unë, një jam më përpara isha dhe unë, shikonja, nuk t'i gjonja se qëfar të rrisin të, ku se të një dhe, pa ta në rrini të atje, nuk mund isha të rrini ato të atje, më fali të ashtë të vlata, unë po i këta, unë po largohen, ku e të,
Do shkojta sepse nuk mund të duroj dot në këtë situatë, në këtë të dhirur, në këtë të shajnë, në këtë. Më tha ta sështë në vete dhe i ka tha. Në vërtet, motra dhe vlezër, nuk jemi në vete për këtë botës. Vërtet, motra dhe vlezër, Zoti na ka mbledhur nga kjo botë. Po shfarë mëri, në hapi sytë, të shojmë ku ishim më përpara. Qfarë bëjmë në jetë të dorë, qfarë bëjmë në jetë të dorë më përpara, dhe tani nuk mundet të bëjmë do të natje. Vërte, të duha, qërë duha o këtu? Shko që bëhet këtu? Po këtu ishim më përpara, këtë mëri, Zoti, të pastrovi, të hapi sytë, të shojmë se ku ishim më përpara. La bje, e falenderoj Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Edhe Korneli, motra dhe vlezër, dërgon një njeri në Jope, është shumë mbretullueshme, motra dhe vlezër, aleluja. Dëshira e Kornelit nuk ninte, motra dhe vlezër, kujt duhet. Ti pare një perëndi që është një qirë, bënde, mirë, motra dhe vlezër, por Zoti këtë zemër nuk do të alertumë. Amin. E falenderoj më perëndi. Zoti do të atresë dhe do të apekojë, motra dhe vlezër, asnjë dele e umbur e perëndis nuk mundet, motra dhe vlezër, të mos gjej bariu. E falenderojmë Zotin, sepse bariu ynë është ai, motra dhe vlezër, që ne gjithçka për të na marrë dhe për të na thirrur në praninë e tij. E falenderojmë Zotin. La, motra dhe vlezër, pallatet madhështore në qiell dhe zbriti për një dele të umbur që jemi ne, motra dhe vlezër, që të kemi jetë të përjetshme në praninë e Zotit. I tërgonë, motra dhe vlezër, tek Korneli, tek Simoni, tek Pietri. Ndërkohë, fryma i shajnë të përgatit tek Pietri. Si e përgatit tek motra dhe vlezër, aleluja. Thotë, lavdi Zotit, në orën e lutjes mbi Pietri, motra dhe vlezër, shikon dhe ai një begim. I tërgonë Zotit dhe ati diçka. Një qarqaf do të zbriste nga qieli i lidhur në të katër cepat dhe brenda këti qarqaf zvaranik, shpend, kishte dhe Zoti i thotë, Pjetër, thelë dhe a, pe këto. Por ligji motra dhe vlezër në atë kohë, tradita, nuk e lejon të një njëri që të thelte dhe ta dhe qëfar të dilte për para. Dhe Zoti i fletë, thelë dhe a, ato që unë pastroj, mos i bejtë pa pastra, sepse nuk pranote, motra dhe vlezër. Zotë, unë s'kam grenës njeru shqim të pa pastra, si më thua thelë dhe a, nga këto gjera që mos i a. Dhe shikoj më pak më poshtë, në vargur më poshtë të thotë, ju e dini që një jude nuk është e lejuar që të vini një juaj. Nuk mund të shkojmë bashkë ne, sepse ne jemi të zgjedhur, të perëndisë, por Zoti më tha, atë që unë pastroj, ti mos e bëj të papastër, prandaj unë jam këtu me dëshush. E falenderojmë Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Prandaj Zoti nuk erdhi vetëm për në Izrael, nuk erdhi vetëm për të zgjedhurit, por erdhi për të gjithë ata që kanë një zemër të porulur dhe kërkojnë Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Do ta gjejnë. Amin. Trokit të Zoti dhe do të hapë fija ime viri. Kërko, motra ime, dhe do të marrësh. Amin. E falenderojmë Zotin. Dhe shkon atje, la vit emri të shenë. Dhe thotë, kur hyri Pietri Korneli, doli para, i ra ndër këmbë dhe adhuroi. Kujtoi, motra dhe vlezër, se erdhi dikush, duhet adhuruar, siç bëjmë sot, motra dhe vlezër, aleluja. Putim dorën e njerit, i vrulemi, motra dhe vlezër, kujt njerëzve, njerëzve, motra dhe vlezër, Pietri, shkep, motra dhe vlezër, baza e kishës së Perëndisë, do të më mua më adhuron. Unë jam njësoj si ty, dhëtë, mos më përur mua, Perëndina duroj. Amin, o Zot i shenjtë. Vetëm Perëndisi ta pun lavdia, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Zotin. Duke biseduar me te, hyri thotë dhe i gjeti të mbledur shumë njerëz. Është shumë e rëndësishme. Pashë një vegit.
Vlodi Korneli, motra dhe vlezër, pasi zbatoi fjalën e Perëndis, shkoni dhe thirreni Simonin, Pietrin, të gjithë të afërmit e ti, të gjithë familjen e ti, ardhni, të dëgjoni, Zoti më tregoi një vegim, dhe tani ka dërguar dike që do ta dëgjojmë. Do na flas Perëndia me te. Halleluja. Dhe të gjithë ishin gati, motra dhe vlezër, me zemër të hapur të dëgjojnë fjalët që Perëndia do t'ju thotë. Ishte një zemër e hapur, prisnin, Zoti e ka dërguar një njeri që të na flasë. Motra ime, vllaim, eja në vete, Zoti të ka folur, të ka thirrur dhe je në praninë e Zotit. Halleluja. Falenderoj Zotin, motra, halleluja. Dimë, thotë Gjoni, se çfarë jemi tani, çfarë jemi bitë? Halleluja, bi të Perëndis jemi. Pak, motra dhe vlezër, ashtë. Jemi bi të Perëndisë. Çfarë lidhje kanë bi të Perëndisë me botën? Asnjë lloj lidhje, motra dhe vlezër, halleluja. Nuk do të jemi me botën që të jemi, jo. Nuk do të jemi me botën. Familje më vete krijoi Zoti, motra dhe vlezër. Me bi të vetë dhe Zoti banon mes tyre. E falenderojmë Zotin. Aty ku janë dy apo tre të mbledhur në emrin tim, unë jam midis tyre, thot Zoti. E falenderoj. Kjo është familja e bijve të Perëndisë në praninë e Zotit. Duke dëgjuar çfarë? Fjalën e Perëndisë. Në lutje, në bashkësi me njëri tjetrin, me dashuri, motra dhe vlezër, halleluja. Dhe Zoti thot, vjen dhe gjen, motra dhe vlezër, atë paqe. Lavdi e emrit të shenjtë. Na vë paqen të gjithve. Kemi dashuri, motra dhe vlezër, halleluja. Jo vetëm në kishë, jo vetëm në kishë, por kudo ku të jemi. Në kishë e falenderojmë Zotin, takojmë njëri tjetrin me dashuri, lavdi e emrit të shenjtë. Në shtëpi, aty në shtëpi, motra ime, si sillesh. Aty në shtëpi me gruan, me vllajën, me motrën, me njerëzit, me nenën, si sillesh? Zoti, për mëkatarët, erdhi dhe dha veten e vet, motra dhe vlezër. Ti në familje tënde me motrën, me vllajën, si sillesh? E ke falur, po atë që më bëri ajo, mundet ta falunë pikërisht për këtë. Zoti të thirri, të të japë fuqi që ti ta falësh ashtu si na falë ne ditë për ditë, motra dhe vlezër. Këtu do të shojnë njerëzit dashurinë e Perëndisë, do të shojnë që ti je bir i Perëndisë. Me vepra, motra dhe vlezër, aleluja, duket se sa ne besojmë tek Perëndia. Nuk na shpëtojnë veprat, mos harojmë, motra dhe vlezër, por veprat tregojnë se sa unë besoj tek Zoti. Lavdi emri të shenjtë. Kush na shpëton? Jezu Krishti, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Zotin. Me thotë, dhe ju tha atyre, ju e dini se nuk është e ligjshme për një jude të shoqërohet me një të huaj dhe të hyjë në shtëpinë e tij. Por Perëndia më dëftoi, më tregoi Perëndia se çfarë duhet të bëj, jo sipas traditës, sipas ligjit, sipas atyre që kam në familjen time, jo. Më dëftoi Perëndia se çfarë duhet të bëj, thotë, që të mos quaj asnjëri të papastër apo të ndotur, thotë. Këtë më tregoi Zoti. Prandaj sapo më ftua të vi, erdha pa kundërshtuar. Tani po ju pyes, për çfarë arsye më keni dërguar ftesë? Përse më keni thirrur? Dhe Korneliu përgjigj, para 4 ditësh kisha agjëruar deri në këtë orë. Kishte agjëruar Korneliu, motra dhe vlezër. Po kush ishte dhe Korneliu që duhet të agjëroj? E falenderojmë Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Kishte dëgjuar për besimin e judenve?
dhe desh motra dhe vlezër të ishte edhe ai pjesë e shpëtimit. Lavdin Zot. Perëndia e kishte dëgjuar motra dhe vlezër që kishin dalë nga Egjypti. Kishte dëgjuar motra dhe vlezër që ishte afër detit dhe kishin kaluar. Lavdin Zotin. Kishte dëgjuar motra dhe vlezër që 40 vjet në shkretë të tyre nuk mollën, nuk korën, por u ushqyen nga Perëndia. Lavdin. Këtë Zot dua dhe unë. Kërkon të Zotin motra dhe vlezër një dele. Lavdi emri të shenjtë. Dhe thotë, kishte agjëruar, thotë. Dhe në orën nëntë, po lutesha në shtëpinë, po lutesha në shtëpinë time. Kur ja, një njeri me rroba të shndritshme që ndroi para meje. Aleluja, Zotë. Mundet motra dhe vlezër. Një njeri të vitë dhe të shfaqet me rroba të shndritshme. Dhe të shohë shbegi. Por çfarë janë këto që thoni tani? Shpesh ju flasin njerëzve, më foli Zoti, e më mjase nuk flet Zoti tani kështu si që. Aleluja, Zot. Pash një begim, pash një njeri të veshur me të barda, o, s'qen kërka mirë kë. Dhe largohe njerëzi, çfarë po thot këtë pa njeri me roba të barda? Zoti. Mund botes për çfarë qëtë mua? Ja unë, ja ku jam. Që s'vjen Zoti të me edhe mua një vesh me leka? Ja ku jam. Edhe unë do të ndjek. Jo, motra dhe vlezër, nuk i shfaqet këtyre njerëzve. Më përpara, motra dhe vlezër, ju shfaqet, e falenderoj Zoti, atyre që bëjnë mirën, ata që kanë një zemër të përullur, atyre ju shfaqet, Perëndia. E falenderoj. Jo të gjithve, thotë, ju shfaq, në basë si urin gjallë prej së vdekurish, jo të gjithve, por ne që engrëm e pimë me te. Aleluja. Të gjithve në është shfaqur ne, motra dhe vlezër, aleluja. Të gjithë kemi dëshmi për të treguar që Jezus Krishti është gjallë, që Jezus Krishti është me ne, motra dhe vlezër, që Jezus Krishti në shëron, që Jezus Krishti, motra dhe vlezër, në të gjonë. E falenderojmë Zotin, motra dhe vlezër, për në vrekullin të ti. E falenderojmë Zotin. Dhe thotë, më tha, Kornel, lutja jote t'u plotësua. Dhe lëmoshat e tua unë kujtuan për para Perëndisë. Gjithë shka që ke bërë, u kujtuan për para Perëndisë. Munditen, lodhjet, lutjet, agjërimi, durimi, të tëra këto motra im e vëlla im, u kujtuan për para Perëndisë. Dhe tani, Zotit thotë, do të të bekoje. E falenderojmë Zotin. Por do të dërgojnë njëri një Jope dhe thire Simonin të mbiquajtur Pjetër. A i ndodhet në shtëpinë Simonit regjës dhe kur është prandet, kur të vi a i do të të flasën, kur të vi a i do të të thotë se qëfar duhet të bësh. E falenderojmë të Perëndinë, botra, aleluja. Ka që tjesht? Ka që tjesht mund e të shpëtoj njëriu? Mund e ty në mbretërinë e Perëndisë? Mund të quhet biri Perëndisë? Ka që tjesht mund? Qëfar duhet të bëj njëriu? Qëfar duhet të bëj, motra dhe vlezër, aleluja? Një zemër të përullur dhe të pranoj Jezus Krishtin. E falenderojmë Zotin, motra. Ka që tjesht? Pranoj Jezus Krishtin. Jo, motra dhe vlezër, si demonët që e njoj. Jo, pranoj Jezus Krishtin dhe zbato fjallën e Perëndisë. Vere në praktikë fjallën e Perëndisë. Që të shëtoj, që të kesh jetë të përjetëshme. Lavdi e më të shenë. Dhe thotë. Kështu dërgova me njerë të të trasin dhe t'i bërë mirë që erdhe. Tani ne këtu jemi të gjithë në praninë e Perëndisë. Më për përshtypje, motra dhe vlezër. Po mirë, kë Pjetri është një regjis lëkurës, flinte atje dhe e sotëm një peshkatar ishte. Si tua jemi në praninë e Perëndisë? Qarë besimi, motra dhe vlezër? Besimi vetëm të ka jo që kishte parë. Zoti i foli, njerë motra dhe vlezër, aleluja i foli, dërgoa të sile të këty dhe të gjoje. Dhe tani ne jemi në praninë e Perëndisë. Falenderojmë Zotin, motra dhe vlezër. Jemi në praninë e Perëndisë, të gjithë së bashku, motra, aleluja. E Zoti këtu me të stesh. Na prek të gjithve, motra dhe vlezër, aleluja. Na flet të gjithve me këtë me zemra tona, sepse është një. Tona, motra dhe vlezër.
Erna të këtytur, Zoti, për qëfar ke nevoja? E falenderoj, Zoti. Dhe ne flasim me Perëndin në motra dhe vlezër, aleluja. Si flasim me Zoti? Do t'u tregoj një mrekullie që ka ndodhur në fillim kur uam kisha këtu në kohë që potra dhe vlezër. Ka lidhje me këtë, do t'ju marrë pak kohë. Ishim, sa po të mbledhur kishë në fillimet e besimit motra dhe vlezër, dhe një motër kishte parë një vegim. Kishte parë një vegim që Jezus Krishti ishte në dera, në blideshim në shtëpia atërë, pak ishim, lavdi Zotit, dhe e ftova tha Jezus Krishtin që t'ju ynte brenda. I thashta, eja, ka dhe diçka tjetër që kishte për mrekulli Zotit me këtë motër, që kishte parë vegimin që Zotit e kishte cjellë nga bota, e kishte nxjerrë nga bota dhe e kishte cjellë ku në kishën e Perëndisë, lavdi Zotit. Dhe e la aty, motra dhe vlezër, dhe thotë, hyri Jezus Krishti brenda dhe çfarë bëri? Ne thotë ishin të gjithë duke u lutur në gjunje dhe vinte Zoti dhe vinte dorën mbi çdo njeri nga ne. Vinte dorën mbi çdo njeri nga ne, ngrinim kokën dhe flisnim me Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Të gjithë flisnim me Zotin. E falenderoj Zot. Mundet kjo të ndodhë? Dhe duke treguar këtë vegim, kjo motër ishim përsëri të mbledhur motra dhe vlezër të ishim ardhur edhe nga Greqia, aleluja, kështarës e vlezër nga Greqia, dhe duke treguar këtë vegim, pasi kishte mbaruar kisha, ndodhën kjo motra dhe vlezër, aleluja. Të gjithë ullën në gjunje, sa po mbaroj kjo vegim që na tregoj motra, ullën në gjunje motra dhe vlezër, duke falenderuar Perëndinë, dhe të gjithë unë bushën me frymë shenjtë. Si flisnim motra dhe vlezër, aleluja. Askush nuk donte të dinte se kë kishte afër. Por vinte Zoti, vinte dorën mbi te dhe fliste në gjuhë të panjohura. E falenderoj me Zotin. Mundet motra dhe vlezër të flas njeriu në gjuhë të panjohura. Po fjala e Perëndisë sot vllai. Dhe ne kemi parë me sy tanë kemi jetuar se si zbret fryma e shenjtë tek një njeri dhe flet Zoti me te dhe çfarë flasim? Mrekullitë dhe madhështinë e Perëndisë motra dhe vlezër, aleluja. Dhe këtu, më të radhe vlezër tonë, me të vërtetë unë po marrë vesh se Perëndia nuk të regohet i anëshëm. Përse e teksoj këtë, më të radhe vlezër? Sot digjojme që në atë kohë mbusheshin njerëzit me frymë të shenjtë. Tani, jo, nuk mbushen. Ishte për apostull fryma e shenjtë, digjova një të freskët tani, më të radhe vlezër, dhe nga padituria, nga që nuk lexojnë fjallën e Perëndisë, nuk dinë, më të radhe vlezër, aleluja. Por nuk ishin vetëm 12, kur morën frymën e shenjtë në ditën e rëshajave, por sa, 120. Aleluja. 120 unë mbushen me frymë të shenjtë, më të radhe vlezër, aleluja, dhe nuk me afton 120, por 3.000 veta me predikimin e Pjetrit ju shtuan kishës atë ditë, lavdi Zotit motra dhe vlezër, dhe tani këtu jemi për para këti fenomen. Qëfar po ndodhë? Po dëgjojnë në fjallën e Perëndisë që Pjetri po ju thot motra dhe vlezër, po ju shpallë Jezus Krishtin. Dhe thotë. Por në qëfar do kombi, aji që ka frikë prej ti dhe që vepron drejtësisht, është i pranuar nga aji. Si pas fjallës që aji u ka dhe në bive të Izraelit, duke u shpallur paqe në anë dhe Jezus Krishtit, që është Zoti i të gjithve. Tani po kupton dhe Pjetri që Jezus Krishti është Zoti i të gjithve, më të fatë dhe lezër, aleluja. Dhe shikojnë, ju e dini se që ka ndodhur në mbarën Judenë, duke filluar nga Galilea pas pagëzimit që predikoi Gjoni. Qëfar ka ndodhur? Ju tregonë, motra dhe vlezër, se si Perëndia vajosi me frymën e shenjtë dhe me fuqi Jezusin prej Nazareti, i cili e përshkoi vendin duke bërë mirë, duke shëruar dhe të gjithë ata që ishin të pushtuar nga djalli, sepse Perëndia ishte me të dhe ne jemi dëshmitar për të gjithë ato që bëri në vendin e Judesë dhe në Jeruzalem, dhe se si ata e vranë duke e varur në tru. Por Perëndia erdhi
erin gjalli të tretën ditë dhe e beri që ai të dëftohet. Jo marë popullit, por dëshmitarve të paracaktuar nga Perëndia, neve që engrëm dhe pinëm me te, mbasi ai unë gjallë së vdekurit. Tani, a i na urdhëroi t'i predikojmë popullit dhe të dëshmojmë se a i është a i që Perëndia e ka caktuar si gjykatës të gjallëve dhe të vdekurve. Për te bëjnë dëshmi të gjithë profetët që kushdo që beson në te merë falin e mëkateve me anë të emrit të ti. Kushdo që beson tek Jezus Krishti merë falin e mëkateve me anë të Jezus Krishti. Mëkati e qonë njeriu në vdekje, por kur falen mëkatet modra dhe vezër, aleluja, njeriu jeton vdekje, nuk ka me pushtet mbi te. E falenderojmë Perëndin, motra, vlezën, aleluja. Dhe do të, tania i urdhëroi t'i predikojmë popullit dhe të dëshmojmë se ai është Perëndia që ka caktuar si gjykatës të dëgjallëve dhe të tërdekë. Për te bëjnë dëshmi të gjithë profetët që kushdo që beson në te, merë faljen e mëkateve me anë të emrit të ti. Ndërsa Pietri ende po thoshte këto fjalë, fryma e shenjtë zbriti mbi të gjithë ata që dëgjonin fjalën. E falenderojmë Zotin modra dhe vlezrat. Duke dëgjuar fjalën e Perëndisë, Jezus Krishti modra dhe vlezrat që kishte ardhur për të shpëtuar njeriu mëkatar dhe faljen e mëkateve nëpërmjet tij, e pranuan thot modra dhe vlezrat dhe fryma e shenjtë zbriti dhe ata u pavizuan që të gjithë me frymë të shenjtë. Që të gjithë do të modra dhe vlezër, nuk do të ndonjë numër të caktuar, por Korneli, një njeri i huaj, bashkë me familjen e ti dhe fare fmisin e ti, që ishin mbledhur të dëgjonin fjallën e Perëndisë. Të gjithë do të, le ta shohim më poshtë, dhe të gjithë besimtarët që ishin të refprerë, të cilët kishin ardhur me Pietrin, umbre kulluan që durata e frymës së shenjtë u shpërnda edhe mbi jo e brejtë. Umbre kulluan sepse panë të mbusheshin me frymë të shenjtë njësoj si ata, modra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndinë. Sepse do të shenja e parë, i dëgjonin duke folur gjuhë të tjera dhe duke madhëruar Perëndinë. I dëgjonin duke folur në gjuhë të tjera. Shpeshherë na bën përshtypje dhe si ka mundësi të flasim në gjuhë të panjohura. Ja kjo është, motra dhe vlezër. Zbret fryma e shenjtë në një zemër të hapur dhe e mbush njeriu me fuqi dhe fillon të flasë fryma e shenjtë. Jo njeriu, fryma e shenjtë, motra dhe vlezër, aleluja, dhe jep ato që do fryma e shenjtë për të folur në gjuhë të panjohura. Këtë po shikonin këta besimtarë, motra dhe vlezër, që kishin ardhur me Pietrin në këtë familje. Shikonin që fryma e shenjtë zbriti edhe ndër jo e brejtë dhe morën frymën e shenjtë njësoj si ata. E falenderojmë Zotin, motra dhe vlezër. Dhe thotën, a mund të ndaloj dikush ujin që të mos pagëzojnë këta që kanë marë frymën e shenjtë pikërisht si ne? Kush mund të thotë nuk i pagëzojmë këta që kanë marë frymën e shenjtë njësoj si ne? Flasim në gjuhë të banjore, njësoj si shmorëm ne frymën e shenjtë. E falenderojmë Zotin. Këtë premtim Zoti na i ka dhënë ne, bijve tanë dhe bijve të bijve tanë, motra dhe vlezër. Aleluja, derisa Zoti të vijë të na marrë të gjithë. Amin. Zoti ta bekojë këtë fjalë.